Sot është një tjetër ditë e rëndësishme në familjen e Agronllakaj, vajza e tij Alkida ka ditëlindjen, por prej 3 muajsh festat nuk janë më të njëjta në shtëpinë e tyre pasi mungon e shtrenjta, Konstadina. Në urimin për të bien Agroni shprehet se është i vetëdijshëm që nuk do t'ia zëvendësoj kurrë nënën, por artisti siguron dashurinë e tij sa të ketë frym. Bija ime Alkida, sot i ka ditëlindjen dhe e kuptoi gjithçka ndjen. Është e para ditëlindje pa njeriu në shtrenjtë, mamin dhe shoqën tënde të ngushtë, por jam dhe shumë i sigurt që nga atje lart ku është sikur më thot, hapi shampanjën vajzës Agron, nuk të la vetëm. Adeja është rritur dhe e ke shoqën më të ngushtë tani etutje. Bija ime, unë nuk ta zëvendësoj dot mamin, por sa të kem frymë zë, do jem pranë teje me gjithë forcën e dashurisë time. Shekullof shpirt, shëndetje dhe suksesi yrnja dhe urimi i mamit nga atje lart, buzqeshi jetës zemër. Babi si gjithmonë të thotë sikur kur ishe e vogël, të dua sa qellje sa bota. Aktori Agronllaka gjithashtu ka bërë një dedikim të ndjerë për bashkëshorten e tij, Konstadinën, e cila u nda nga jeta rreth 2 muaj më parë pas një betaje të gjatë me një sëmundje të rëndë. Agroni ka ndarë në rrjetet sociale një foto të tij me bashkëshorten, teksa rikujtojnë se do të festonin 40 vjetorin e martesës. Do festonim 40 vjetorin e martesës, Konstadina ime, sakrifikuam, vuajtën fituam, por ti si marathon umaku pas lajmit të fitores ike. Festo me hëngjit zemër, ka shkruar artisti. Ndarja nga jeta e gruas ka qenë një moment i cili ka prekur thellë jo vetëm Agronin, por edhe të gjithë ata që e ndjekin dhe e duan.